Rasti tjetër është shumë i dhimshëm, dy bebat në shpinë e Sefer Bojkut, janë gjinë kur u kall shpia e Sefer Bojkut, aja trani, si i thujmë na, trani, u ra përmi djep, njënës i ka met letra, njëna u met veç një dorë, dihet si njëna 6 javë u konë, edhe njëna u konë 4 ditëshe. Edhe aty i kena varros NN në Shqipol, janë të varrezat e martirëve në hymjet në fillim. Do me thënë këtu dy foshnjet janë gjetur? Dy foshnjet janë gjetur, janë bo ADN-ja, po nonat nuk i kena ditë, kur as kena dosht fort me tentu me i lypë, se nashta ato janë martu, kanë kriju familje dhe s'kena dosht me i. Do me thënë këtu dy foshnje janë gjetur, por kur nuk është gjetur identiteti i nënave të tyre? Jo. Nuk u lajmëru kërkush, edhe në Mitrovicë të në gjinë në shpinë e Sefer Bojkut. Por nuk dini për identitetin e asnjërit prej familjarëve të nuk u lajmëru, askush s'u lajmëru për të, se sigurisht janë konë të reja dhe janë dalin martu edhe s'dojnë mo me kthy atë jetë, se nashta ka njeri që u metë edhe me traume, me, dhe s'don ta përsëris atë. Por e njëjta ka ndodhur edhe me prindrit e tyre, do me thënë baballarët, asnjëherë nuk janë interesuar që dihet për. Të vetmit janë këta si asnjë s'njohim familjen e tij, kërkush s'u lajmëru kurrë. Edhe u konë nëpërmes media. Për juve ka qenë rasti më i Rasti i ronë shumë. Edhe u konë nëpërmes mediave, edhe u konë i kena varros NN, se prej qeverie kanë pru prej mjekësisë ligjore, kur u dala ADN-ja, edhe kena lajmëru e krejt, po s'u lajmëru kërkush. Kemi raste, kemi nona se këtu e mojmë mbledhjen në çdo muj me familjarë, pa marrë parasysh, a burra, a gra, se tash i kom bo të njëjtë, si familjes, veç ma shumë vinë do nona si i kanë gjetë, për me shkëmby bisedime me nonat si si kanë gjetë, me familjarët si si kanë gjetë, për me i dhonë shpresa atyne, që edhe na kemi prit, kemi prit, po apet ma mirë është ishallah gjinden, e kem ku e lëshojmë një lule, kemi me monë kry me shpresa se do të gjinden, ose gjithë të nejtë, veç çfarë lajmi po na vjen.